Оно што вика дека од 1 јануари зашто почнале на работа желката беше од 9 до 31 декември ќе ги донесеше документите, ако не биле правилно подготвени, ќе беа вратени. Të punësuarit e klinikës së fëmijëve që mbetën pa punë për shkak se Ministria e Financave nuk ka dhënë pëlqim për punësimin e tyre, në shenjë proteste sërish shkuan para ministrisë, por kësaj here për të dëshmuar me dokumente komunikimin zyrtar mes institucioneve se kur është bërë kërkesa nga klinika e kur është kthyer përgjigja. Përfundimtarja është e 28-4. Domethënë ka hecë ky dokument, shëndetësi, financa, krejt, është kthyt në 28-4. Domethënë pa 2 ditë 1 muaj. Pa 2 ditë 5 muaj në fakt më falni. Përgjigja është negative prapë. Ne 5 muaj kemi prit, edhe del zonja e financave thotë që ne kemi dërgu dokumentacionit i kemi dërgu me 22 janar. Po ne kemi fakt që është i 9/12/2025. Thënë thjesht, kërkesa e klinikës ndaj Ministrisë për punësimet është bërë në dhjetor, e përgjigjen sipas të punësuarve, por edhe sipas drejtorit Recep Mehmeti, klinika e ka marrë në prill e gjatë gjithë këtyre muajve rreth 50 të punësuar kanë vazhduar të shkojnë në punë, pavarësisht se për ta janë parapar mjete. Odgovorot е на 28-4. И кога не извести директорот на нас, викаше доброволно некој идеше неколку дена и дојде крајот и сите си отидовме по дома, си отидовме. Со надеж дека имаме после директорот друго барање поднесол, после кога е добиено ова негативно на 28, друго барање со 50 за 50 вработени и тоа е вратено негативно. Значи другото барање за согласност и тоа е вратено негативно. Edhe drejtori i klinikës Mehmeti, kur e ka sqaruar çështjen, ka paraqitur të njëjtat të dhëna, duke pohuar se klinika e ka mirë planifikuar buxhetin për punësime dhe angazhime në vepër. Planirano budžet za vrednovanje i angažman sa dogovorna delo, со истото буџетско планирање, Министерството за финансии 25 година, после нашето барање, даде на детска клиника согласности за ангажирање на работници со договорна дело. Во декември 25 година, заедно со барањето за продолжување на овие согласности за 26 година, клиниката достави соодветна табела, образец каде што е точно означен соодветниот буџет за овие вработувања и буџетот на клиниката што го поседува за исплата на плати. Дури во април, на 22 април 2026 година, детска клиника доби официјален негативен одговор од Министерството за финансии во врска со нашето барање испратено во декември 25 година. Por ministra e financave Dimitrieska Koçovska mohon duke dhënë verzion tjetër. Дека на 22.1 е стигнато барањето од детска клиника. 22 дена најпрвин, како работниците оделе на работа, кога 22 дена било потребно или барањето влегло во Министерството за финансии после 1 јануари, односно на 22. Тој требал да има обезбедена согласност пред нова година, за да може да ги задржи вработените. Што значи дека повторно се враќаме на она прашање како ги ангажирал, ги повикувал да дојдат на работа кога законски не смел. E derisa institucionet vazhdojnë të përplasen dhe t'ja hedhin faj njëra tjetrës, rreth 50 të punësuarit për momentin janë pa punë dhe në pritje. Ajo që e pëson është klinika e fëmijëve, e cila ka mungesë të stafit, gjë që e ka pohuar si drejtori i klinikës, po ashtu edhe ministri i shëndetësisë, ndërsa e pohojnë edhe të punësuarit. Klinika është jo drejt kolapsit, po është në kolaps veçsema. 3 reparte janë mbyll. Ambulanta poshtë punon s'punon. Është vetëm një motor, edhe e bën punën e motrës, doktorit, pastrusës edhe administratës.